numri i rasteve të dhunës në familje ka marrë për masa shqetësuese në vendin tonë, pasi çdo ditë persona të ndryshëm përfundojnë në pranga si të dyshuar për dhundaj familjarëve. Këto raste bëhen edhe më të rënda kur viktimat janë prindrit të cilët përjetojnë dhunë psikike e fizike nga fëmijët e tyre. Një rast i tillë ka ndodhur së fundmi në një familje në Junik, ku një 50 vjeçar dyshohet se ka ushtruar dhundaj nënës së tij të moshuar. Sinjali mëson se viktima e ka denoncuar rastin në polici, ku ka deklaruar se pas një konflikti me të birin, ai e ka sulmuar fizikisht duke i shkaktuar frikë shqetësim të madh. Burimet e njëjta thonë se bazuar në dëshminë e nënës, rastet e tilla janë goxha të shpeshta. Si rezultati denoncimit, policia ka arritur të arrestoj të dyshuarin dhe i njëjti është shoqëruar në stacion policor për intervistim. Me urdhër të prokurorit të shtetit, 50 vjeçari është dërguar në mbajtje dhe rasti është iniciuar si dhunë në familje.